Mbi 150 mijë turistë këtë verë kanë udhëtuar në Turqi, megjithatë nevojitën edhe 5 sezone të suksesshme turistike që turizmi të kthehet në nivelin ku ishte para pandemisë, thot kryetari i Odës së Turizmit dhe Hotelierisë Arkan Kerim. Samo aerodromot Antalya, ova godina ima pristignato 72.000 makedonski turisti. Znači vo segmenti to je 36.000 патници, до сега се стигнати на аеродромот Анталија. Исто, дака, значи, ако се гледат и другите дестинации во Турција, значи, бројката е негде до 80 до 90.000 патници авионски што се отидени. Немаме тачна информација со кола колку се отидени. Грција исто така оваа година беше доволно посетена од страна на македонските туристи, Албанија, Црна Гора. Значи, може да се каже дека имаше една добра сезона за туристичките агенции кои што работат поедовен туризм. Сај такон туризмит хирес, 50% хотелеве на венд јан të мбюлура. E kjo ishte arsyeja edhe për ulje në numrit të turisteve të huaj që vizituan vendin ton këtë vit në krasi me vitin e kaluar. Mendimin e qeveris qaron Kerim për 99% do të shpëton të ky sektor edhe për sezonin e ardhshëm kur bëhet fjalë për sektorin e hotelieris. Se na deame dhe ka, kako shtë dogovorifme so Ministerot za Ekonomija, da site restorani i hoteli so promet do 2 milioni evra da bidat stavljeni na povlastenata lista za snabdovanje so električne energije. Një problem tjetër me të cilin po balafaqohet ky sektor është edhe fuqia punëtore. Ai thotë se mungojnë 50.000 punëtor. Tashmë ka të huaj të interesuar të cilët duan të punojnë në hotelet dhe restorantet në vend për të njëjtën rrogë që u ofrohet punëtorëve tan. Državata zajedno so stručna fela, zajedno so Makedonska akademija na nauke i na umetnosti, zajedno so univerzitetite treba da napravat strategija za naredni 10 godini за да се пополни оваа бројка што фалат на работници во нашата држава. Како таа може да се пополни? Има, значи, најлесно да се донесат голем број на луѓе кои што ќе живеат и ќе работат во нашата држава. Ние можеме, значи, да увеземе работници од Филипини, можеме да увеземе луѓе од Индонезија, можеме да увеземе работници од Турција. Шоќерија дути праној këta njerëz, sa janë larguar aq duti portuar, për shkak se asnjë sektor nuk do të ketë punëtor duke marr parasysh se sa importojnë Dubai dhe Katar, punëtor nga Pakistani dhe Filipinet, shtoi ai.